unë do t'jem pjesë e skuadrës edhe ndurës, dhe pa tjetër që ky mandat i tretë do t'ket një vëmendje veçantë për Durrësin si porta kryesore e mesdheut në Shqipëri, si një pol i pazëvendësueshëm ekonomik së bashku me Tiranën, si një potencial ende i pashfrytëzuar sa duhet dhe si duhet zhvillimi për gjithë Shqipërinë, dhe si vendi ku na duhet të fitojmë sfidën e madhe të zhdukjes së të gjitha pasojave të tërmetit të 15 muajve më parë, ku ka filluar një punë intensive që duhet vazhdojë. Dhe sot ne jemi faktikisht në një udhkryq mes të ardhmes dhe të shkuarës, në një punë që vazhdon, në një punë që duhet kry, dhe në një punë që askush nuk e bën dot më mirë se ne, dhe pse ne nuk jemi më të mirë.